Me kanë jeton këtu, Zenie? Me burrë, me djalë, s'po del, me ndihma, me të smur, burrin e u operu pi mushknive para 4-5 vete, ranë s'un çon, veç let dhe shka, vetë me një kamë s'jam tu mujtë. I dora, po keni me hongër me pijë. Vallai qështu, na ka dhonë gjatë Ramazanit në ep, ki hoxha me të vjetra e kam shpijën. Që i kom pa në shpi të vjetër, i kom qitë këto që mi kanë dhënë. Përshëndetje e dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit, jemi në qytetin e Kaçanikut, saktësisht në fshatin Dubravë. Kemi ardhur me e vizitu një familje, po shkojmë pja trokasim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit e videos me dalë në ndihmë e mos me harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, Një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Përshëndetje. Përshëndetje, si je? A je mirë? Qa po ban? Që mirë. Qysh po kalon? Mirë, ke. Kena dalë me vizitu pak. Hajde bëj. Qysh e ki emnin? Zejni. Zejnije. Po. Mbiemnin? Lama. Lama. Po. Sa vjeç je? 37. 37. Po. Me kanë jeton këtu, Zejnije? Me burrë, me djalë. Me burrë, me djalë. Burri ku është? Ka dalë dhe në Kaçanik. Kaçanik? Po. A është tu punu diçka? Po punon ka pak. Çka punon? Po qëtu te këto koq pllaka. Aha. Po. E ka punën në rregull, apo? Valla jo, veç verë. Dimër jo. Po. E a një djalë pasi ta? Po, djali 5 vjet. 5 vjet. Hala s'ka hi në shkolla? Jo. Jo. Qysh po jeton, Zeni? Valla shpijën e kam marru hoxha, se na konë këtë vjetrën. Qëtu keni jetu me herët, a? Që sa jeni dalë këtu? Mujnë e 7 kena dalë. Mujnë e 7. Po. Na ka marru hoxha, vllaznim ka nimu. Aha. Me falemderu hoxhën Fidan Fazliu se shumë na ka nimu ai tek. Zoti e shpërbleft. Po. A s'pasit mujt me kry krejt, a? Me qitë edhe fasadën e tu. Jo, veç që kaq ka thonë muj m'ja bon, kam mundësi, sa kam nimu donatorët ma shumë, Po. sa mu na shtin ta, Aha. ma shumë s'ka mujtë. Po. E tash të rregullu ka pak mujshme me rregullu, po. S'po del, me ndihma, me të smur, burrin e u operu pi mushknive para 4-5 vete, ranë s'un çon, veç let dhe shka, vetë me një kamë s'jam tu mujtë. Qështë, A jo. Sa keni jetu në atë shpia nej? Valla, 6 vjet kom jetu. 6 vjet. 6 vjet pi bajnë qershor martesë. Tash për çka jeni tu i keq? Çka keni nevojë më shumë? Valla, kam edhe me të vjetra e kam shpijën. Që i kom pa në shpi të vjetër, i kom qitë këto që mi kanë dhonë. Aha. Një kuzhinë më kanë dhonë një shok i vllavit në Ferizaj. Ndërkohë që i kom pas një tren ato, një tre që i kom qitë këton. Një regallë, një që se spani që i kom pas në shpi të vjetër, këtë i kom qitë këton, se s'kom pas mundësi me bli. I dora, po keni me hongër me pijë. Vallai qështu, na ka dhonë gjatë Ramazanit në ep, ki hoxha Fitim Kyçykin Kaçanik. Aha. Më ka dhonë gjatë Ramazanit, dikush që më nimon. Qështu. Po. Bukur është, që ki emnin? Ka dhe gjë që ki, Orges. Orges. Mashallah. Po, Burri hajde, sa vjet i bëjmë. ka burri? Ha? Sa vjet i ka? 41 i bën. 41. Dhe me thonë ai punë të rregullt s'paska. Jo, ai punë të rregullt s'ka. Sa me, me ka porci. Po. Për dimër qysh keni kalu? Dru peshat që pasit pas? Po, dru kena, po një klima ka montu vllave kështu bakshish. Aha. Kena si sa me një gja kam problem. Kur u maru me kësi blloka në gusht, e tash ma kthej këtë tymi këtë shparedi, edhe shparedin krah djath, tani do të me rregullua që atë gjak, po njëherë, ka dal, ka dal, që Po. Djali edhe në vit nuk po e ka në shkolla. Jo, ja e shina para shkollorja, A, Ka shkollën larga, jo? jo që aty jo, të A këto afër, në katon. katon. Ok. Ani, Zoti ju ndihmoft. A mund që ta me e qelë? Zeni? Faleminderit Zoti ju shpërbleftë. Amin. Këto janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve. Faleminderit shumë. Allah ju shpërbleftë, Allah Amin. ju rujt. Amin. Kedve. Që këtë? Edhe me hongër me pije kemi ble. Faleminderit shumë, Zoti shpërbleftë aty. Amin. Se vallai shumë keq na kon në shtëpi. Gjarpnojt e mit janë kon tu na myt. Valla. Ani mirë si pas e data sa. Hoxhën Fidaimi inshallah me luktë Alltonit. Amin. Allahu shpërbleft ato. Që na ka na ka pru deri qëtu. Amin. Jam bon e keqe që thuaj me një llaf për me ardhë te qikjo shpi. A e din numrin e telefonit përmendsh? Po. A e thu? 045 588 781. Ok, më na pak kallxoja, që që bo shpia, ja afroj ushqimet të ndëri këta. Kjo në salon. Kjo në shpajzë. Këta rrëges. Kjo në dhomë. Kjo është banja. Është që një dhomë është. Kjo gjerë pak s'u në rregull. Ditën e mirë, kalofshi mirë, faleminderit, Zoti ju shpërbleftë.